Janë deklarata dëshirore të zotrit Kurtit, pa dashur që të përballet me realitetin, ajo çka kërkohet edhe si pjesë e vendimmarrjes politike, siç duket, ndoshta është e përsëritur, por kjo është logjika e Lëvizjes Vetëvendosjes. Imponimi, diktati, ashtu siç funksionojnë brenda partisë së vet, mendojnë që duhet edhe gjithë skena politike ose subjekte tjera t'i nënshtrohen. Kjo është e papranueshme, nuk ka logjikë. Këtu nuk jemi për dëshira personale dhe ambicie personale të individëve të caktuar. Këtu jemi për t'ju shërbyer qytetarëve dhe të përbërë zgjidhje për formimin e institucioneve të reja të Republikës së Kosovës. Nuk ka pritshmëri, nuk ka asgjë pritshmërie, vetë deklarimet e zotit Kurti tregojnë që ai nuk është interesuar për formimin e institucioneve të reja, ashtu siç nuk ka qenë interesuar 4 vite të marrë përgjegjësi dhe të jetë taman kryeministër i Republikës së Kosovës, më shumë ju ka shërby militantëve të Facebookit, dhe kjo është edhe gjendja edhe ekonomike, por edhe në përgjithësi edhe integruese e Republikës së Kosovës, fatkeqësisht me këtë qeverie, e cila do duhet ishte në dorëheqje, por nuk po di ma janë deputet apo janë ministra apo kryeministra. Po kjo është tepër e parëndësishme të thuhet, ne nuk jemi këtu për të sfiduar, ne jemi këtu për të bërë zgjidhje. Këto lojë fjalësh, po e them edhe një herë, këto janë të dëmshme edhe për vetë procesin. Nëse ai ka gjërat e një, pse nuk e zgjedh atëherë kryetaren ose kryetarin e kuvendit. Andaj, më shumë është demagogji, është populizëm sa për të shpërlar vetveten, se sa për të bërë zgjidhje. Nëse janë gjërat e një deputet që janë të gatshëm ta zgjedhin kryetarin të cilin e ka propozuar Lëvizja Vetëvendosje, ajo atëherë mund të ndodhë. Ne po shohim që nuk po ndodh dhe nuk janë ata numra. Për ato tema tjera, të marrëveshjeve tjera, e thash edhe një herë, por për përsëritje, është në logjikën e njëjtë të funksionimit të Lëvizjes Vetëvendosje.